Ashtu si kurse dhe ishte paralajmëruar, opozita e kishte zhvendosur protestën e saj sot në qytetin e Durrësit, kundër krimit në qeveri dhe varfërisë. Protestës ju bashkuan qytetarë të shumë nga Durrësi dhe zonat përreth, duke të mbushur rrugën tregtare, ku dhe u zhvillua kjo protestë e sotme e opozitës. Durrësi ndër vite ka treguar se ka qenë dhe mbetet kundër çdo keqeverisje, padrejtësisë dhe arrogancës të pushtetarëve të çdo ngjyrimi politik, qoftë ai. Qytetarët shprehen se bashkohen protestës për të bërë të gjithë bashkë kundër krimit në qeverisje, pasigurisë, varfërisë dhe mjerimit në rritje, për të thënë ndal arrogancës së mazhorancës Rama Meta. Është shumë e qartë. Ju e dini shumë bukur se Shqipëria është në katastrofë, Shqipëria është hall. Të gjithë njerëzit sot jetojnë as jetojnë për çfarë kanë, nuk duan shpresë, duan jetë tjetër, duan një tjetër. Pra nuk kanë marrë atë që kanë prit, ti nuk ka këtu të majtë djatë, nuk ka lidhe fare, është i kaos, kaos i përgjithshme. Pa mbërësis kësaj, kjo atë gjithë dikon në kriminalizimin e gjithë parlamentit, cili ju për e shikoni ditë ditës, popullë qiptarë për e njekë ditë ditës, është me gjithmen dhe unë i bëjë thire të gjithë republikës, të gjithë njerëzve, të i bashkohen këti, kësaj këtëre proteste, të i bashkohen kësaj vrulli marë popullor, e cila do tjetë me gjithmen një frym, një entuziasm për gjithë qytetarët, për gjithë shqiptarët. Ne i përmysje të mirë të këtimë në fenomeni që përnohë dita ditës. Ne vëjmë parlament me të fortit, vëjmë parlament me kriminalizim, me kriminal me të gjithë, dhe ne ka e frikë në gjithë moment. Nuk ka shpres askush në të gjithë të mënyra. Unë në kjo është shumë rrugë e drejtë, është shumë rrugë e mirë, pa kjo nuk është një luftë për të pastru politikën, nuk është një luftë për të heqë njën apo dy për të kaminatë, këtë problemet personale. Kundra këti regjimi që po në pushton gjitha anët, varfëri ekonomike, drita, papunësi, gjithë shka vetërënimit dhe thamë. Faleminderit. Duhet dalim gjithë, jo vetëm unë. Parë po gjithë dhe duhet dalim që kjo pushtet, kjo si quat, kjo qeveri, kjo të mori masë, sa më shpejt për të rabot, diçka Durrës, se qyteti bukur e qytet i mrekullueshëm, mos ketë që lloj-lloj gjëra. Pra ne dalim që Ilir Meta të iki. Gjithmonë ka qenë shkatërrimtar i gjithë qeverive. Sot kanë dalë kërkesë vetëm për rritje mirëqenie, për ulje të shpimit të energjisë, dhe për punësim sa më shumë punësim. Pra si gjë tjetër s'kanë dalë, s'kanë dalë as për luks, as se na ka dëmbru pa as koha. Pse jeni sot në këtë protestë? Sot këtë protestë jemi për varfrin, për papunësin, për pasigurin, se nuk jemi sigur në vendin tonë. Pra që duhen zhduk kriminel, duhen zhduk ato që të korruptomit, duhen zhduk ato pushtetarë që sot pëllujnë me popullin, dhe të përpasurohen popullin është në ditë zezë. Për tam jemi protestë, ere nuk ndalën nga protesta. Protestën e përshëndetën qytetarët të Durrësit, nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spaho, si dhe kreu i Partisë Demokratike Dega Durrës Osman Stafa. Protesta u zhvillua tepër paqësore dhe gjatë gjithë zhvillimit të saj nuk u regjistrua asnjë incident.